Studentë të shkencave sociale kanë bojkotuar mësimin në shenjë proteste për tarifat e larta të shkollimit. Protesta është organizuar një ditë para skedimit të afatit për të paguar tarifën e shkollës. Studentët kanë kërkuar zgjatjen e këtij afati për shkak të pamundësive ekonomike, ulje të tarifave studentore deri në zerim vit pas viti, si dhe të lejohen të marrin pjesë në provime. I kërkojmë këshillit të ministrave të Republikës së Shqipërisë të marrë sa më parë vendimin e uljes e ndjeshme të tarifave studentore. I kërkojmë pashtu të angazhohet politikisht në hartimin e një plani disa palësh për uljen e vit pas vitshme të tarifave deri në garantimin e arsimit publik falas. Protesta e studentëve ka ardhur një ditë pasi qeveria miratoi tarifat që duhet paguajnë të gjithë studentët e universiteteve publike për vitin akademik 2015-2016. Ndërkohë, mësues e sekretarët e rektoratit u kanë premtuar shtyrja afati për pagesën e tarifave deri në fund të vitit akademik për ata që nuk kanë mundësi ta paguajnë.